Deti i zi është botimi i fundit që ka ardhur lexuesit nga profesor Zena, siç e thrasin të gjithë miqtë e tij dhe ata që e njohin në Prishtinë, por është veç të tjerash edhe një ndër shfaqjet më të mira të vështu të letërsisë së tij. Megjithëse ju e thatë libri duket voluminoz dhe kjo çështje se sa voluminoze janë libra dhe si ta gjejmë kohën për to, është çështje që në të gjitha takimet në një mënyrë në një tjetër i rikthehemi, po në fakt nuk është kështu, është është një libër që është i ndërtuar me miniatura letrare, që mund të lexohen edhe ndarazi dhe ndonjëherë kanë ngjan që ka fare pak tekst dhe ajo që është e bukur është përveçse që kanë pak tekst dhe mund të lexohen ndarazi, në të vërtetë mund të lexohen edhe si një tërësi. Dhe ti të nxjerrësh për jetime për këtyre librave, dhe është një shembull, një arsye tjetër sepse unë si vetëm këm ngula që të kishim një libër nga nga profesor Zena, ishte edhe për të pasur një përfaqësim të mirë të letërsisë së Kosovës, të flasim edhe për të, sepse duhet kuptojmë që është letërsia jonë tjetër. Në fund është letërsia shqipe që duhet ta njohim edhe ta kemi të pranishme në gjithë ato leximet tona për ta pasuruar universin tonë të dimë. Qartë. Dhe unë në fakt e kam lexuar dhe kam lexuar është një libër që ecën.